Vazhdojmë me lajmin tjetër ku prekazi kanë ndezur flakadanët e lirisë për të kujtuar luftën dhe sakrificën e komandantit legendar Adem Jashari dhe mbi 50 të vrarve të familjes së tij. Ndezja e flakadanëve që simbolizon përhapjen e flakës së lirisë në gjithë vendin ka bërë bashk me qindra qytetarë shqiptar të shumë vendeve. Në vendin ku pushojnë trupat e Jasharëve të vrarë më 5, 6 dhe 7 mars 1998, është organizuar rriti tradicional simbolizues Nata e Zjarëve, i cili shënon përfundimin e manifestimit në këtë 24 vjetor të njohur si epopeja e UÇK-së.